Mirë më madhe, misio gjemë që kujes të ndëruar edhe me provitën e sot me si që favoreni, jemi duke e mëtuar drejt për drejt, ndërko që sot e në studio, do keni rastin të njifeni edhe me doktoreshën Lulzime Bajrami, epidemiologe në qendrën e shëndetit publik këtu në Shkup, në ndërko që do të flasim për hepatitin A, nga se si që thojnë epidemiologët, kemi një farloj epidemia, por jo epidemie në falni, por në disa lagje dhe shpresojmë se doktoresha në studio do na informon se për çfar epidemie bëhet fjalë, për gjitha ngjarje ndodhjet dhe aktivitetet se cilat po ndërmarin në kuadrë të qendrës shëndetit publik këtu në Shkup. Doktoresh, mirë se erdhe në studio. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Si që thatë edhe vetë, të flasim për hepatitin A, me qenë se kemi një epidemi, po kemi një epidemi të lokalizuar, vetëm në një paralagje të Shkupit, përshkak se në pjesët tjera nuk përmbushen kriteriume që të shpallim epidemi, dhe që nga 26 dhjetorin ne kemi shpallë epidemi në të paralagje për hepatitin A. Në përgjithësi, hepatitet janë inflamacione të mëlqis, janë disa loje të hepatiteve. Kemi po, disa loje, por hepatiti A është ajo që momentalisht dhe me thënë ju po theksoni se kemi epidemi, por nga anë tjetër e dim se hepatiti A nuk është ndo një smundje infektive cila le pasoja tragjike kështu me rallë, por me gjithat kemi të bëjmë me një epidemi dhe normal se vetëm mund nga selektoni dhe me thënë së lojet e hepatiteve e pastaj do të përqendrojmi në hepatitin A. Pikrisht, pra, kemi disa lojet e hepatiteve, kemi hepatitin A, hepatitin B, hepatitin C, D dhe E, kështu me radhë, janë disa lojet e hepatiteve, që të gjithë hepatitet përfshim, pra, janë inflamacionit të mëlqisë. Mirë po, sa i takon hepatitit A, është dalon nga hepatitit B edhe C, pasi rrugët e transmitimit janë të ndryshme. Të hepatitit A, rrugët e transmitimit janë me kontakt rrugë hidrike dhe alimentare, kurse të hepatiti B edhe C janë në përmjet të gjakut, me transfuzion gjaku, në përmjet të spermës, dhe me të mardhanjeve seksuale, dhe në përmjet të shiringës, kur të personat të cilët përdorin drogët. Edhe pasqyra klinike, nuk është e njëtë si kurse të hepatiti A edhe të hepatiti B edhe C. Pasqyra klinike të hepatitit A është një pasqyrë klinike shumë më e lehtë se sa kur flasim për hepatitin B edhe për hepatitin C. Pasi këto dy lojet e hepatiteve mund të kur persistojnë më tepër se 6 muaj në organizmin e njeriut, kalojnë në kronicitet dhe ata mund të nuk dhe nëse nuk ato nuk shërohen si duhet, atëherë kalojnë në kronicitet dhe mas një kohë të gjatë kur ato nuk shërohen dhe nuk trajtohen si duhet, mund të paraqitet ciroza apo karcinomat e ndryshme të mëlqisë, të cilat kanë një përfundim të keqë dhe për fatë keqë dhe më thanë ato përfundojnë jo mirë. Regull, doktore, shkojmë me këto informacionet të cilat besoj se nuk është problem nëse i publikoni se cilat lagje janë më problematike dhe ku kemi hepatit A. Ndryshe populata e njefë si velzë, por ndoshta edhe si sarëllë, këtash e jo një është i njoftojmë apo jo shikuesit, të cilin ndoshta nuk din se qëfar do të të hepatiti A. Po pa tjetër, me që se tash kemi në epidemi, një epidemi të lokalizu, me thamë të hepatitit A, dhe flasim për hepatitin A, pra është një smundje virale akute, që shkakton virusi i hepatitit A, për ndryshe, këj virus hynë në grupin e enteroviruseve, që do të thotë është një virus i vogël, e grupit paramyxoviridae, dhe është me një nanometer deri 27, dhe pikrisht këj virus e sulmon mëlqin, si shtama dhe për viruset tjera të hepatiteve. Shenjat klinike të hepatitit A dahen në tre stadiume. Stadiumi i parë është stadiumi preikterik, quhet, preikterik, do me thanë, deri sa nuk ne e paraqitur shenjat e verzës. Do me thanë, a i bia jo si një parloj inkubacioni, apo jo nga bimë? I bia dhe një loj inkubacioni, mirë po, inkubacioni të kjo është pak më i zgjatur, dhe nuk mund të adim se kur ka fillu, përshkak se zgjat nga 25 deri në 50 ditë. Mesatarisht merë si kur 30 ditë është mesatarja e inkubacionit të hepatitit A.
Kështu që shenjat stadiumi i parë prej këtij rik paraqitet me këto shenja klinike, me lodhje, me të vjella, me plokshti, me kokëdhimbje, ngjyra e urinës për shkak se rritet bilirubina, ngjyra e urinës merr një ngjyrë kafe si ngjyra e birrës, ndryshon ngjyra e fecesit dhe pacienti është nuk ka oreks. Kjo është faza preikterike, zgjat deri në 10 ditë. Mirë po, mas kësaj faze fillon faza ikterike, që do të thotë faza e zverdjes, duke fillu që nga fillon zverdja që nga sytë, do me thënë sklerat, ose i bardhe e syve, mandej zbret në qilëzën e fort dhe shkon në pjesën e lëkurës në gjithë trupin. Kjo është faza ikterike. Në këtë fazë, pacienti fillon të ndjetë më mirë. Fillon veç të do zgjasë edhe kjo deri në 10 ditë, dhe do fillon faza e tretë, që është faza e rekovaleshencës, si e quajmë ne, ose e përmirësimit. Faza e përmirësimit fillon pacienti të ndjejë veten më mirë, fillon me të gjitha aktivitetet dhe funksionet që ai i kryen gjatë ditës, dhe fillon shërimi i plot i pacientit. Kjo smundje nuk len pasoja, është pra një formë lehtë e hepatitit dhe nuk len pasoja të më të tjeshme në të ismuri. Nuk përmendet lagje, ta dim? Duhet ta dim? Duhet t'i publikoni apo? Nuk di si është politika juaj, po me gjithatë mund t'i publikojmë, nuk është ajo diçka që mund ta mbajmë në sekret, se është lagje dame grujep në Gjorqe Petrov. Në rregull. Ati e kemi 7 rast. A ka i e një epidemiologa, a ka gjasa që nga kjo lagje të shpërndajet infekcion? Ka gjasa të shpërndajet, me qënëse njërzit nuk rinë me një vend, njërzit edhe shkojnë, uthtojnë, e cini nuk është nuk do në thotë sa i do lokalizohet vetëm aty, ma ndekë kur do të fillojnë shkollat. Që veç më ka filluar prej ditës të nesërme, po? Prej ditës të nesërme fillojnë shkollat. Tash kemi pasu një kohë kur ka qenë pak qetësi, dhe nuk kemi pasur ashtë numër të math të smurve. Deri tani, janë paraqitur vetëm 80 raste. Mirë po, janë të përfshi të gjitha gati lagjet, paralagjet e shkupit, dhe mirë po, ende nuk plotësohet kriteriumi që të shpalet një epidemi e përgjithshme në gjithë qytetin e shkupit. Pasi që ne bëjmë krahasimet me vitet e kaluara, dhe për cilim gjendjen, numër matë math të smurve me hepatit A, kemi patur në vitin 2014-15, që filloj në lagjen shute orizare, dhe atë vit kemi pasur një epidemi më të madhe se sa kjo që është tani. Nga qka tani më së shumë ti rizikohen, sidomos banorët e këtyre lagjeve për rreth kësaj lagje, ku kemi epidemi, duke marë parasysh faktin se ju vetë thatë, po edhe dim se fillon qytetori i dytë i mësimit, do të në gjënësit veç fillojnë të qarkullojnë kush me autobus, kush varsish në këmë, por kontaktet e bëjnë të vete, anë nëse nuk ka bëjnë zakonisht edhe në shkolla paraqitet këto. Pikrisht tani, kur shkollat nuk janë burim infekcioni, duhet i dalojmë këto sende, se shkolla nuk është popra, shkolla nuk është burim infekcioni, por shkolla është burim i përhapjes. Në shkollë mund të bëhet përhapja e hepatitit A, më tepër, përshkak të jetës kolektive që kanë fëmit, përshkak se pas përdorimit të tualetit, fëmit nuk janë në gjendje që nuk i lajnë durët, dhe me qënëse për cilja e hepatitit A bëhet me rrugë fekalo-orale, e vetë mja rrugë dhe me thanë është, dhe e vetë mja mënyrë preventive që fëmit i lajnë durët. Për fatë të keqë, disa shkolla nuk kanë edhe kushte aqë të mira. Jo të gjitha shkollat, shumica e shkollave kanë edhe kushte higjieniko, sanitare, shumë të mira. Mirë po, ka shkolla ku mungojnë këto mjetë e dezinfektuse, sapuni për duar, mungojnë pastrimi si duhet i shkollave, nuk parashifet që me të njëta të lecka që fshihet, për shembull, toaletet të fshihen edhe pjesët tjera të shkollave. Ka disa metodat të cilat mund të parandalohen dhe mund të ndihmojnë që të mos përhapet atë shumë hepatiti në për shkolla, me qënëse shkollat ka numër ma të madhë dhe ma të koncentru të nxansve. Dhe pikrisht,
Numri më i madh i të smurve është mosha nga 14 deri në 18 vjeç. Theksuat se shkollat nuk janë burimi infekcionit. Atëherë ku është burimi? I burimi infekcionit mund të themi se është te kurset higjienike sanitare, se për te infrastruktura, te toaletet, mirëmbajtja, kujdesi, higjiena personale, mbeturinat ku hidhen, duhet të kenë vend të veçantë, nuk mund të jetë një ti gjuajmë ku të duam dhe të kemi një higjien personale apo një higjien të përgjishme të mirë. Doktoresh, sa spitalet mund të jenë burimi infekcionit? Spitalet mund të jenë burimi infekcionit, nuk themi që nuk mund të jetë burimi infekcionit, mirë po, me gjithatë, edhe atë i përcjellim shumë mirë. Mirë po, në spitale nuk kemi raste kur mund të përcjellet hepatiti A. Kemi raste kur, si që ishte epidemia e fruthit, kur në paraqiten, që nga spitalet, nga personeli mjekësor, nga të smuri që ishën aty, kështu që nuk mund të themi për Vezhdën se është spitali burim infekcionit, pasi që rrugët e transmitimit nuk jenë të njëjta. Rrugët e transmitimit hepatitit A janë me kontakt, me rrugë alimentare dhe me rrugë hidrike. Me rrugë hidrike, themi, me rrugë kur, kjo dënë të thotë, me rrugët me ujtë kontaminuar, për shkak se virusi hepatitit A qëndron shumë gjatë në ambient të jashtëm, i qëndron deri në 12 orë, qëndron edhe më 12 javë mundet, gjenë kushte ku aj mund të shumohet në ku ka ujë. Kështu që kur bëhet përzirja e ujrave fekale me ujën e pishëm, atëhere bëhet i kontaminu dhe atëherë mund të kemi epidemi masive shumë të mëdhaja që tek ne nuk ka ndodhur ato raste dhe përpara nuk njifështë si kjo rruga hidrike, si rrugë e përcjelljes infekcionit. Mirë po, në shtetet tjera për shembull ka pas një epidemi masive në New Delhi që është përcjellë me anë të rrugëve hidrike. Kurse rrugët e kontaktit janë për shembull nxënësit njëri me tjetrin, kur e përdor toaletin, nuk i lan durët, prek objektet tjera dhe përcjellet te nxënësit tjerë për shembull. Por jo vetëm te nxënësit, kjo mund ndodhe edhe në çdo institucion apo jo tek çdo kategori e qytetare, pa marrë parasysh moshën apo jo. Që mos dal tani se vetëm nxënësit janë përcjellës. Po nëse për ato janë më tepër të koncentrujen më shumë si numër, për atë edhe themi, dhe nxënës si nxënës edhe nuk bëjnë atë shumë kujdes tash. Realiteti është kjo, po me gjitha dhe me thënë, mund nësë do të të kjo që ne të tjere të jemi imun nga hepatiti A. Pa tjetër, ne kemi raste tash që janë edhe në 65 vjetë janë të smurë, nuk do në të që nxënësit. Po me gjitha te janë më tepër, numri i nxënësive është më tepër, i përfshi. Doktoresh, kur jemi tek hepatiti A, ju treguat në një mënyrë apo tjetër mënyrën e shpërndarjes së këti virusi, mund të quajmë kështu? Po pra, virusi është hepatitja. Por nga nga tjetër më intereson edhe se si veproni ju në këto raste, qëfar bëni, si detektoni, ose thënë më sakë nëse ne thjesht mendojmë se jemi të prekur nga hepatiti në bastë të këtyre siptomave ose thënë mësak të mjeku verifikon se jemi të prekur nga hepatiti A. Gjithë një flasim sonte për hepatitin A, të rikujtojmë se dhe më thënë kemi disa lojet e hepatitive, por ne kësa i radhe sonte dhe të flasim kryesisht për hepatitin A. Si konstatoni se kemi epidemi, qële është obligimi juaj në këtë drejtim? Në si epidemi lukra? Kusht duhet të ju thras apo ju vetë, do me thënë, bashkë... Ne si epidemiolog, se vdje jemi si zjarë fiksat. Ashtu e quajmë vetën, për shkak se aty ku paraqitet infekcioni, ne jemi të pare që shkojmë bëjmë e shuajmë infekcioni. Tani, jalojmë mjekve kurativ që të vazhdojnë me shërimin e të smurve. Ne për çdo ditë nga klinika infektive dhe nga klinika tjera, marim flet paraqitet për çdo lloj infekcioni, për çdo, jo për të gjitha, po ka një kategori infekcionisht të cilat në një afat prejtë 24 orve duhet të në paracitën neve. Dhe me antë të fletë paracitjeve, ne i marim për çdo ditë dhe ne shofim se kemi një rritje të numrit të hepatitit A. Kur paracitën aste sporadike, i përcjellim gjendje. Nuk bëjmë anketa, marim kontakte, pyesim nga kush
ka qenë kontakt me pacientin dhe i mbledhim ato të dhëna. Mirë po, kur ato raste na lidhen, për shembull, siç ishte rasti tash në komunën që ne shpallëm epidemi, ishen 4 motra. Dhe një familje tjetër ishen 3, kështu që ato ishen raste të lidhura. Kur ato janë të lidhura në mënyrë epidemiologjike, ne atëre bëjmë alarmin dhe i përcjellim të gjitha rastet tjera, gjejmë kontaktet, bëjmë anketat dhe japim këshillat tona që të parandalojmë sa është e mundur. Vetëm ti përkujtojmë shikuesi se linjat telefonike do jenë të hapura. Shikues të ndëruar, nëse keni pyetje rreth hepatitit A, por pse jo kemi këtu epidemiologe rreth pyetjeve tjera që kanë të bëjnë me viruset të ndryshme, mos nguroni paraqitjen në linjat tona telefonike dhe pyetni gjithçka që ju intereson dhe që doni të sqaroni dilemat e juaja nga fusha e epidemiologjisë. E ne kthehemi sërish në studio për të vazhduar, domethënë, bisedën tonë. Doktoresh, hepatiti A, thatë se është momentalisht sa do kudo i izoluar, por eventualisht duke ndjekur ju gjendjen mund të kemi, do me thënë, do një prognose do të përhapet më tepër apo jo, që të mos krijojmë gana tjetër edhe panik, apo jo tek shikuesit? Unë thashë se me rastin tash që kemi hapjen e shkollave dhe me qenë se koha inkubacionit e hepatitit A është shumë e gjatë, ne edhe presim kontakte tjera të cilët kanë qenë me të smurit. Në kontakt pritet edhe të jenë të smurë, nuk është që nuk pritet. Mirë po, ne bëjmë apel që masat preventive, që të mos vinë deri të këte shtimi numri të smurit të mos rritet, ne ju bëjmë apel që të kenë kujdes në higjienën personale, të kenë kujdes mandej në qovë se janë të interesu ata mundën edhe të vaksinohën. Si mas tjetër preventive, dhe me thënë, është edhe vaksinimi. Po, dhe ndalemi ju lutem tani po ju ndërprej, po ja kemi shikuesin e partë, shofim se qëfar pyetje kemi në adres të juen, e ne do të vazhdojmë me vaksinimi dhe me mënyrën e më të mirë të parandalimit. Alo, mirë mërëma? Kërkoj ndjesë, po mund të qëndroni ose të flisni ca sekonda dirisa doktoresha do e rumbullakson, do me thënë, përgjigjen ose thënë më sakt mendimin e saj. Doktoresha, besoj që do kemi telefonata, por për çdo rast ne do të vazhdojmë me mënyrën më të mirë të parandalimit, tha se është vaksinimi, por nuk e di vaksinohemi apo jo kundër hepatitit A, me se nëse nuk gaboj, do me thënë, nuk vaksinohemi zakonisht, nuk e kemi në kalendarin vjetor ose të regullt. Vaksina hepatitit A nuk është në kalendarin e rregullt të vaksinimit. Vaksinohen vetëm ato njerëz të cilët udhtojnë jashtë shtetit dhe në ato vende ku është endemike, për shembull, hepatiti A, vetëm ato të cilët dëshirojnë, për shkak se kostoja e vaksinës A është e shtretë. Dhe për atë nuk besoj se për ato nuk është edhe në kalendarin e rregullt. Po, së është më lirë parandalimi si sa trajtimi, doktoresh. Ju epidemiologët vallë nuk sugjeroni, jepni këshilla të këtilla tek institucionet kompetente që nëse mendoni se duhet të vaksinohet popullata, le të vaksinohet. Nëse zakonisht parandalimi është ndoshta momentalisht pakës më i shtrejt, por nëse shopim këtë... Ne jemi duke menduar në këtë drejtim me epikoordinatorin e vaksinimit, e cila është doktoresha në repartin tonë dhe ajo është në komisionin e vaksinimit, që të propozojmë që vaksina hepatitit A të futet në kalendarin e rregullt të vaksinave. Sa do të kemi sukses nuk e di, se politikat shëndetësore nuk i bëjmë ne, ne bëjmë propozimet, edhe propozimi nuk është që nuk është bërë, por nuk di se ku ka ngel puna. Është mirë, se përshka kë, ndoshta kosto e lartë i vaksinës është mirë, po tash edhe hargjime bëhen kur shërohen ato të smurë, kur rinë në spital, ditët që kalojnë atje dhe ato janë hargjime. Tash duhet ta vendosin Ministrinë e Shëndetësisë, organet kompetente se do të vaksinojnë. Po pra do jetë në kalendarin e rregullt apo nuk do të jetë. Dhe një çështje tjetër, doktoresh, besoj se keni kontakte me pacientët me të smurit dhe keni mendimin e juaj sigurisht
të bazuar nga përgjigjet pyetësorit e kështu me radha. Sa popullata jonë është e vetëdijshme se kur e dim të zëmë për shembull jemi të prekur nga një virus, që të parandalojmë për hapjen, ne vetë disi mundohemi që të mos kontaktojmë, izolojemi derisa nuk kalon e kështu me radha. E keni këtë po, çështje si prioritete kemi. Pra sa në fakt ne e dim se duhet edhe ne vetë veprojmë, se e dini se zakonisht personat që janë prekur me viruset të ndryshme disi e fshehin këtë çështje dhe ndoshta nuk mendojnë tek tjetrit të... Po pikrisht faktori njëri është kryesor, është paraqitet më tepër si faktor i paraqitjes së këtyre epidemive, për shkak se flasim për epideminë e frutit. Kampanjat antivaksinale që po bëhen, ato shkojnë në atë llogari që të paraqitet epidemi fruti, për shkak se prindët e fëmijëve nuk dëshirojnë të vaksinojnë fëmijët e tyre. Megjithë që ne bëjmë apel, megjithë që ne jemi në mediume edhe japim mendimet tona përsëri, nuk hasim në vesh të shurdhët dhe nuk dëshirojnë. Edhe te hepatitja A. Ne për të vetëdisu dhe për të ngritë vetëdijen e qytetarve, kur ishte epidemia me numër më të madh që arriti deri në 400 atëre, ne mbanim edhe ligjërata të ndryshme në përshkolla, në përqerdhe, dhe ishim shumë shpesh në mediume për informata të qytetarve se si ato duhet të mbrohen dhe si duhet të marrin masa për mbrojtje nga hepatiti A, ose edhe smundje tjera, jo vetëm nga hepatiti A. Ne duhet kemi vetëdije që të mbrohemi edhe nga smundje tjera, qoftë nga gripi, qoftë nga fruthi, qoftë nga varicela, nga cila do smundje infektive. Duhet që të sa më shumë njerëzit të dinë për këto dhe të marrin informata të sakta, jo vetëm nga informata të cilat ato i gjejnë nëpër internet, që nuk janë të gjitha faqet autorizuara të japin ato mendime. Kështu që informatat janë në rend të parë që duhet popullata të njoftohet. Dhe ne duhet të jemi më shpesh prezent në për gjitha mediumet që t'i drejtojmë drejtë, që ato të dinë se si të mbrohen drejt dhe jo të marrin mendime të gabuara. A keni të drejt ju të këshilloni për shembull drejtuesit e institucioneve ose thënë më sakt aty ku kemi do me thënë ndo një rast ose epidemi ose numër të matë ndo një virusi që... Ne kemi të drejt vetëm... Vetëm duhet t'i uzoni, t'i këshilloni apo ndoshta keni drejt... Vetëm japim masat preventive. Vetëm ne japim mendimin tonë dhe i përcjellim masat preventive në formë të informatave dhe i përcjellim në institucionet përkatëse. Sa ato zbatohen, ne nuk mund të t'indjekim më andej. Po, kontaktet e juaj me inspektoratin sanitar shëndetësor, si qëndrojnë këto dhe a e keni ju atë ingerenci qendër e shëndetit publik që do me thënë gjitha këto lëshime që bëhen në institucionet e ndryshme, i vëreni dhe në mënyrë që të parandaloni shpërndarjen ose përhapjen e epidemisë, e kontaktoni apo jo inspektoriatin sanitar shëndetësor? Ne jemi në kontakt të përditshëm gati me inspektoratin sanitar, edhe në teren kur ka nevoj për shembull, kur ndodhin helmime të ndryshme, epidemi me helmime, ne dalim bashk me inspektoratin sanitar, bashk me inspektoratin e ushqimit, kështu që jemi në bashkëpunim, mirë po, sa zbatohet, ne nuk mund t'i përcjellim. Inspektorati, ligji, duhet t'a përcjelli inspektorati sanitar, ne deri aty. Në regullë, prandaj, jo, vetëm t'a sharojmë këtë dilemë. Po, dënimet edhe, ne japim vetëm mendimin. Dënimet edhe, ato se si e përcjellin ligjin, i përcjellin inspektorati sanitar. Mirë, doktore, shqyë si qendër e shëndetit publik, në base shkoni, i thate dhe vetë aty ku është, do me thënë, vendi më i rezikshëm, mund të edhe ju, do me thënë, kolegët e juaj, gjithata kolegët epidemiologët, i keni ato vesh batje adekuate, jeni edhe ju të siguruar, apo ju në këtë drejtim? Base, ma mërmendja se... Ne kemi, po, kemi veshje adekuate, kemi skafanderat, që duhet ti përdorim në rast të filmat, apo jo që i shofim, apo në... Kemi pas bile edhe një prof simultante për një ushtrim, se si duhet ti presim të smurit, në qofse vim prej larë, për shemëll, kër uthtojnë me aeroplan, se si duhet t'i presim, se ne jemi të parit, të cilët alarmojmë mikrobiologun, të cilën alarmojmë inspektoratin, alarmojmë të gjitha instancat, dhe se si në të përcjellim mandet të infektuarin nga aeroporti, se si duhet të buhet karantinat, të gjitha to, ne jemi në rend të parë.
Dhe është vërtet, është me, si them, me rrezik për infekcion që edhe ne mund të infektohemi. Megjithatë se ne kemi marrë masat, jemi të vaksinuar, kemi ato maskat të veshjen të gjitha, por jemi të parët që jemi në kontakt me materialin infektus. Doktore, është kur përmendim hepatitin, më kthye, domethënë koha kur të gjithë dimë se edhe foshnjët, domethënë vaksinohen në spitale. Është kjo ose është kjo hepatiti i njëjtë apo? Jo, foshnjët është infektohen në hepatitin B. Ditën e parë të lindjes, infektohen me hepatitin B, mas një muaj me tre doza e marrin, mas një muaj marrin dozën e dytë dhe mas 6 muaj marrin dozën e tretë të hepatitit B. Kështu që fëmijët e vogël të posalindurit janë të vaksinuar, vetëm se ne që kemi lindur, që ta sqarojmë këtë dilemë për shembull, ne që kemi lindur më përpara nuk kemi pas fatin që të vaksinohemi, pasi vaksina ka erdhë më vonë në Maqedoni, ka vitit 2000 më duket se. Dhe nuk ne kush don në mënyrë individuale të vaksinohet, mund të vaksinohet me hepatit B dhe është mirë të vaksinohet se kemi disa raste që mund të infektohen edhe te stomatologu, nuk do në thot vetëm se rrugët tjera të cilët i përmendëm mund të apërcjellin hepatitin B, por mundet me qenëse flasim për derivatit të gjakut, edhe aty lëndohesh dhe mund të shumë letë të infektohesh me hepatit të B. Ju lutem, doktorish, me qenëse kjo emision ka përqëllim që jo vetëm të informoj shikuesit qarë përndohet, po është në një farë mënyre edhe një emision edukativ, informativ, e kështu me rallë. Përveç se të stomatologu, ku krejt të mund të infektojmi? Ta zëm tani me hepatitin A, nga se kjo është tema për sonte, e pasaj ndalje mi ndoshta edhe të smundje tjera infektive, stoku ti përmendim. Me hepatit A nuk mund të infektohemi të stomatologu, rrugët e hepatitit të përcjellës sa i përmendëm, nuk ka shansa, kështu që për hepatit të B mund të infektohemi në të stomatologu, mund të infektohemi në çdo vend, të transfuziologu, në çdo vend ku bëhet për shembull kush përdoren shiringat ose gjilpërat, kur janë të infektuara flasin për raste kur nuk janë të kontrolluara, se tash transfuzionet e gjakut nuk është i përpara, tash kontrollohen, nuk ka raste, ka raste shumë të rralla përpara, se tani më nuk ka. Dhe kështu që lindja për shembull, në lindjen nëse ke derivatet e gjakut aty të cilët kanë qenë të infektuar, mund të ndodhi, mirë po edhe aty e vetëmja rrugë është me anë të piercingut, tatuazheve që apo bëjnë, marrëdhënieve seksuale, këto. Në rregull. E dim se epidemiologët nuk i trajtojnë pacientët, po me gjithat, të me thanë, këshilojnë ose punojnë në parandalim. Si do e kishit sqaruar, të me thanë, trajtimin nga këndvështrimi i një epidemiologut? Nga këndvështrimi i një epidemiologu, për shembull, ekzistojnë tri mënyra të preventivës, është preventiva primare, preventiva sekundare dhe preventiva terciare. Kur flasim për preventivën primare, aty hyn të gjitha llojet e vaksinimit, të cilat i bën qendra e shëndetit publik. Atë flasim për prevenimin primar, do me thanë, se ne kemi ndërprer, ai nuk është më pacient, por është i shëndosh, ne kemi vaksinu dhe ai nuk smuhet më tani, as pi frutit, nuk smuhet as pi hepatitit, ose vaksinimit tjera që i bëjmë aty. Prevenimi sekundar është atëhere kur epidemiologu e detekton një rast që është i smur, mirë po, me antë skriningu, do me thënë, përcakton një grup për pacientave, të cilët do t'ju bëjmë për shembull të gratë, do bëjmë mamografi. Atëhere, cakton një grup mosh, kur do bëjmë mamografi, dhe të ato, mund të zbulojmë që në stat të hershëm, se një grua vuan nga karcinoma e gjirit, ose të karcinoma kolorektale. Edhe ato me antë skriningut, mund të zbulojmë shumë heret për një karcinom të rektumit. Kështu që, do me thënë, kjo është të prevencioni sekundar dhe kemi prevencionin terciar, atëheri kur duhet të rehabilitohet një person i cili ka kalu në për disa fazët smundjes dhe mund të ndikojmë që ajtë, ti ndihmojmë që të rehabilitohet. Këto në epidemiologi njifen deri këtu. Sa i takon kurativës, atër bën mjeku
klinicist dhe ne japim vetëm masat preventive se çfarë duhet të ndërmarrim. Për klinike shërim, ato i bëjnë klinicist. Se përket hepatitit A, unë dhe përmbydhja këtu, nëse eventualisht keni, do me thanë, çfarë të shtoni në këtë adresë, dhe normal prapi ftoj shikuesit, linja telefonike duke në ekran, por nuk e di apo funksionojnë linja telefonike ajo, ajo i ngelet regjistë, shofë se kemi apo jo problem gjatë realizimit telefonave ose kontaktit, e ne pastaj doktoresh do vazhdojmë edhe për çështjen që ka të bëjë me gripin, nga se deri para ca ditëve, kur herën e fundit ju takua, morëm intervistë nga ju, nuk kishim do me thënë raste të reja ose numër të madhë të gripit, por si duket informacione tashmë veç kanë filluar të ndryshojnë. Po pra, tani nuk mund të flasim se s'kemi grip, tani jemi në fazën kur ka fillu sezona e gripit, dhe kemi vetëm për javën që kaloi në qytetin e Shkupit ishin 63 raste të reja. Dhe kjo do të thotë se veç kemi fillu në fazën kur gripi merr hof pak më të madh dhe duhet të mendohet për masat preventive. Do me thënë tani puna e vaksinimit vetëm është kry, duhet njerëzit të ta përcjellin gjendjen, të mos dalin në shumë në përvende ku ka njerëz, të vishen mirë, gjitha të masat të cilët mos mlidhen aty ku ka shumë, e thamë. Këto janë masat të cilët duhet të ndërmarin, në qofë se janë vaksinu atëhere. Në qofë se janë vaksinuar, e di se kësaj radhe, do me thënë, këtë vit, për dhe nga viti kaluar, disi pakës më vone keni filluar vaksinimin, por edhe akoma po zgjatë, dhe nëse nuk gaboj, deri në mes në muajt shkurt, mund të vaksinohen të gjitha ta që duan të vaksinohen. Kemi ndonjë arsye ajo, ose të thënë vësaktë, mesa nuk gaboj virusi gripit, si vjetë, nuk është më shumë aktiv, si që ka qenë në këtë periud të vitit. Ne bëjmë krahasime me vitin e kalu. Vitin e kalu në këtë kohë kemi pasur shumë më tepër raste me grip, se sa këtë vit për atë, edhe organizata botërore e shëndetësisë i përcjell këto të dhënë që ne i japim. Dhe për ato bëri si them edhe vaksinimi, filloi më vonë se sa herave tjera. Për shkak se nuk është aktiv virusi i gripit, jo vetëm që nuk është aktiv mirë, po edhe e shtyn edhe sezonën, kur paraqitet piku më i lartë, do të thënë kulmi i të infektuarve me grip, edhe kështu që për atë mund të vaksinohen kako ende, për shkak se deri ka mesi i shkurtit, atër pritet jetë kulmi i të smurve më tepër me grip, me qenë se kanë fillu, sot ishin në spitalin e fëmijëve në Kozle, atje ishte plot me fëmijë të smurë me gripë. Do me thamë vetë që ka fillu sezona dhe pritet të kemi numër të madh. Të madh relativisht deri tani, si që janë, si që është rastim, varësisht sa do jetë aktiv. Fëmijët pak i vaksinojnë, doktoresh? Po pra, fëmijët pak, po me gjitha te, ata janë të pari që janë barierë, nuk është barjera që forse, se ato kanë imunitetin pak më të kompromitu dhe janë të vogël. Kusht tjetër është vaksinuar nëse mund të mësojmë nga ju, nga se deri vjetë ka qenë përboja më të moshuarit edhe ata me smundje kronike. Kanë ndryshuar ndonjë gjë në këtë drejtim? Këtë vit janë vaksinuar edhe gra shtatë zëna, kemi pasur shumë edhe, janë vaksinuar edhe fëmijë të vogël, 9-5 vjetë. E ku është dadhimi tani nga viti kaluar, nëse marrim parasysh faktin se për shembull tani më veç themi lirisht se mund të vaksinohen, edhe po vaksinohen edhe gratë që të zëne, në nati vaksinohen fëmije që janë kanë nëse një imunitet më të dobët, më shpesh së murën e këtë mëna. Po këtë vitë vaksinën që të cilën e kimi e kishëm nga 6 muaj, mund të vaksinoheshin fëmijet. Kështu që edhe për ato nuk patë shumë fëmijë të vogël, për me gjitha të patë, gratë që të zëne nuk 3-4 gratë, por patë, me gjitha të patë, nuk mund të themi se nuk kishëm. Kështu që është e kalua e kufiri, se nuk duhet të vaksinohen nga shtatë zëna për kundrazi, ato duhet të vaksinohen që të mbrojnë vetën, të mbrojnë frytin, nuk ka ndonjë kontraindikacion, pëse të mos vaksinohen. Kështu që disa barjera e në thirë. E tani, ndoshta, juve ju duket pytja mund të them lirisht edhe që sharake, po me gjithat, me të vërtit, akoma dhe me thëne kemi të njëtën dilemë, të njëtën problem, nuk dim se jemi me grip, nuk dim se jemi të ftohun, apo jemi dhe me thënë të smur kronik, po pse jo edhe ndoshta me ndonjë lloj alergjie. Sigurisht. Edhe gjitha këto simptome, dhe me thënë, ne disi po janë ashkalojmë, thonë se gripi nuk të vret, po me gjithat mund të komplikoj i gjenjen shëndetsore. Mund të komplikoj, për atë personat kronik kjo shprehet
mama keq, për shkak se ato kanë një imunitet të imunokompromitu dhe kanë smundje tjera, kanë ato të cilët janë me kronicitet, si ato me bronhite, me astë, me smundje kardiovaskulare, ato sigurisht që duhet të trajtojnë, me gjithë sa te, ajo ndihmon në qovë se ata sëmurin, do të thotë, mund të smuren për sëri nga gripi, se nuk ka vaksin që në përqit që të të mbronë, mirë po mund të kalojnë në një formë pak më të letë, përshkak se vitin e kaluar patëm edhe rastet të cilët përfundun letalisht, kështu që me gjithate nuk duhet të neglizhohet gripi, se grip, mirë po a është ftohje, a është grip, me gjithate do të përsaktojnë mjeku, nuk mund të përsaktojnë pacienti vetë, dhe e ftohur në qoftë, dhe grip në qoftë, duhet të bëjë një kontrol të mjeku familjes dhe asesi të mos përdor antibiotik në dorë të vetës që jemi mësuar, përshkak se është kriju një rezistencë antimikrobiale, sa që antibiotikët edhe nuk në ndihmojnë. Për atë është të smundjet virale nuk ndihmojnë apelit të gjithë mjekve, është antibiotik të mos përdoret në asnjë mënyrë, pa u konsultu me mjekun. Sa që mjeku e diagnostikon, por shpesher ndodhë që edhe mjeku ndonjerë na jep qoft me insistimin ton, qoft me ndonë se nuk kemi grip, edhe kështu, do me thonë, konsumojmë antibiotik, por ja që egzistoni jo, egzistojnë edhe qendrat të tita si jo, për t'i bërë analizat tjera, të cilat konfirmojnë se kemi virus, kemi bakteria, apo thjesht është vetëm një ftohje. Si është kjo rruga, doktoresh, me gjitha tjeni epidemiologi, na duhen cak shqida më të përgjithshme, më të ndoshta mund të shprehem gabimisht, më thjeshta që edhe ne t'i kuptojmë se ku është rëndësia e gjitha tyne analizave të cilat, do me thënë, ndoshta i neglizhojmë, por me gjithate ka një peshë të rëndësishme, sidomos kur bëjmë analizat dhe diferencojmë ose dalojmë se kemi virus apo kemi bakterje, se jo të gjitha bakterje të trajtohen me të njëjtin antibiotik. Sigurisht. Me gjithate mund të përdoret antibiotik në qëfë se kemi një grip për shemull, nuk do në thotë se nuk do kesh një infekcion sekundar, mund kesh një infekcion sekundar me bakterje dhe atëherë mund t'jepet një antibiotik, mirë po nuk mund t'jepet antibiotik të rrufa për shemull, dalot eftohura nga gripi, përshkak se kur je eftohur nuk ke temperatur, ke shkuar je hundesh, ke një kolitje, një plokshti, dhimbje të muskujve dhe nuk ke diçka tjetër, kurse kur flasim për virus, atëherë ndryshon situata. Ka temperatur, 2-3 ditë me temperatur, me kolitje, me shkuarje tunve, me konjuktivit, me gjitha format. Në qëfë se kapin rrugët e sipër me të respiratore, atëherë vazhdon dhe kur nuk ke shërru si duat, atëherë zbret në rrugët e poshme, kështu që mund kriot në bronkit, bronkopneumoni, në vazhdisht, se cilën pjesë të mushkrive do të azajnë dhe do kemi komplikime tjera. Me gjithate, duhet një trajtim mjekësor. 2-3 dit e shese nuk shkonë dhe duhet paraqitit e mjeku pa tjetër. E di se vinë, do me thënë, për analizat e kjo, por pritet të ekziston arsye pse pritet dhe nuk mund t'i marri me njëra, po ndoshta duhet të qëndron aty, do me thënë, për cilat analizën? Për të pamër parasysh, nëse vazhdojmë për shemët prej hundës, nëse i marim ato strishët e hundës, fytit, e di se kalon ca dit? Po, ato i bënë reparti mikrobiologjisë, mirë, po duhet të kalon disa dit, për shkak se virusi ose bakteria nuk mund të rritet për një orë, ajo ka ledzimi i parë bëhet në brenda 24 orëve, me qënë se unë nuk jam mikrobiolog, po me gjithatë mund të naipni këto përgjigje dhe ridikua, po? Brenda 24 orëve duhet të fillojnë rritja, në qëfë se ka diçka, fillon të rritet në agar, ku ato i mbjellin, atere ato i mbjellin dikun tjetër, kështu që duhet të kalojnë deri në 72 orë, që të kemi një rezultat pozitiv, në qëfë se ka rezultat pozitiv, apo në qëfë se nuk ka rezultat pozitiv, atër rezultatet të japim mrenda 24 orë, ku nuk rritet, është negativ, dhe? Doktoresh, edhe një qështje tjetër përmendet orë, përmendet ditë, dhe ja, me njerë aty për aty më kujtua, pse gripi zgjatë, ose virusi gripit të mbanë, dhe me dhënë 7 dit, qoftë me antibiotik, qoftë pa, ose një jam me antibiotik, 7 dit pa ilaqe. Si e kishit sharuar këtë thjeshtë? Nuk është të gjithë rastit ashtu, nuk është të gjithë njëzit ashtu. Unë kërë kam grip, për shembu, nuk më ka zgjatë 7 dit, mund të temë 2-3 dit.
po ndoshtoj në epidemiologe dhe keni ditur më mirë se ne, ta luftoni këtë virus, apo si që dronë? Jo, por me gjitha të eshta dit nuk njët e të gjithë. Do të atat të slemvaris se sa është virulenca e virusit të gripit në organizëm, më varet nga njeriu se së qëfar imuniteti ka që ta luftojnë atë virus, dhe ka shumë faktor të cilat mund të ndikojnë në zgjatje, në smundjes. Nuk do në thotë se tek të gjithë të zgjatë, të zgjatë 7 ditë. Rregull. Edhe kur jemi tek gripi, edhe një këshillë, lutem, ndoshta sado që është, domethënë, e thjesht mund të them kështu, ose ndoshta për ju mund duket si pyetje stereotipe, por megjithatë sa gripi, doktoresh, mund ndikoj që prekimi, domethënë, ose të gjeneron probleme tjera shëndetësore, këtë pyetje shpesh herë themi, por disi po ndodhë që po janë ashkalojmë dhe njëri unë në mosh të mesme, do me thënë që relativisht në djetë i shëndosh dhe është i shëndosh, me të vërtet i shkakton në probleme shëndetësore. Si do e kishit të... Po, e vërtet është të smurit kronik ka shumë rastit, të sletë në këtë sezon ato përvesh problemeve të veta, të sletë i kanë me rrugët respiratore, plus edhe gripin nga rkesu, dhe nuk mund të ta përbalojnë aq lehtë. Ata përfundojnë me disa ditë në spital, me kohë zgjatje, do me thënë 2-3 javë, dhe komplikohet gjendje se nga një smundje virale, mande komplikohet me smundje tjera të mushkrive, kështu që e vërtet është që nuk e kalujnë edhe aq lehtë. Është problem. Është problem të të moshuarit dhe të smurit kronik. Për atë ne bëjmë apel se imuniteti atyre është shumë i ullët dhe ato të vaksinohen. Të vaksinohen që të mund të ta kalujnë pak më lehtë këtë formë të gripit. Ndodhë që edhe virus i gripit të bëjnë mutacionet, të mos jetë për shembul në vaksinët që pranojnë ata mirë, po këto 10 vitët e fundit, vaksinat të cilët njerëzit i marrin janë shumë të kënaqur dhe të gjithë me mzi presin të vinë sezona e gripit dhe non stop na pyesin në telefon se kur do bëhen vaksinat, kur do jenë. Nuk pyesin se a janë me pages, a janë falas, për shkak se ato sigurisht që kanë pa një benefit me antë vaksinimit dhe kështu që vaksinohen, me të madhe vaksinohen. Edhe ne si punëtorë shëndetësor, ne të parit duhet jemi që duhet të vaksinohen. Doktoresh, jo shpesh marim epidemiologin në studio dhe tani do doja dhe me thënë edhe ca qështje tjera të na i sharoni ose thënë mësa kemi edhe smundje tjera që janë virusale dhe me thënë ose virale mësa këtë në falni, por që i keni detektuar, keni sugjeruar se si të trajtojnë e kështu me radhë, për shemë ju e patët epidemine e fruthit, pasta i kishim edhe një tjetër për cilën unë do thosha që kemi lidhje me minjat, por nuk do e them se si quështë, do me thonë, virusin, nga se me gjithat më duhet pakës më mirë të koncentrojmë që ta theksoj këtë problemin shëndetësor të cilin e shkaktojnë, do me thonë, këto viruse. Në vitin 2013 kemi pasur një epidemi të tularemisë, e cila... Do me thonë, që ka letë të themi, apo edhe njerë... Tularemi, po, të cilin e shkaktojnë Francisella tularensis, ashtu e ka emnin bakteria, dhe përcjellet nga brecit, nga lepit, nga kitrat, nga kafshës të pijake, përcjellet dhe ato shenjat klinike të parat i jepën në pjesën e qafës, me rritje të gjendrave limfatike. Dhe njerëzit nuk e kishën të njohur kur ishte epidemia në atë kohë, dhe shkojnë kërkojnë ndihmë të mjekë të hirurg, të mjekë të cilët i trajtojnë në mënyrë kirurgjikale. Tularemia shërohet me antibiotik, nuk ka nevoj të shkojnë të kirurgu, duhet të shkojnë të infektologu, me dhe me antë gentamicinës, ajo shumë letë trajtohet. Po njerëzit nuk kishën një huri dhe atëherë në ndodhë epidemia tularemis, ku 8 apo 9 vetë përfundun me intervenim kirurgjikal për shkak se nuk e dinjë.
Vetëm një rast të arritëm të shpëtojmë, përshka kësa u diagnostifiku në spitalin e testatorit me tularemi dhe e shpëtojmë, nuk u fut në operacion dhe u trajtu me antibiotik, u shëru. Dhe një rast tjetër që... Mirë po, detyra jonë, si epidemiolog, në këto rast e shumë e madhe, përshka këse, ne shkojmë në për shtëpia, bëjmë kontrolën e shtëpiave. Gjithë fshati, në atë kohë kur ishte epidemia, Grushtinë u bë dezinfektimi i fshatit komplet dhe deratizimi. Për shkak se flasim për mi, u bë dhe deratizimi. Edhe i shtëpijave, edhe i fshatit komplet. Është mënyra më e mirë preventive që ne të ndërpresim dhe me 14 të smurë përfundoj epidemia. Do një rast tjetër ose epidemi tjetër të cilën mendoni se duhet të... Ta përmendni këtu në Provita, e me këtë edhe të na këshiloni, ose thënë më sakt na informoni, edukoni se si mund t'i parandalojmë këto, spaku këto smundje të cilat mund t'i parandalojmë edhe ne duke marrë përësysh faktin, apo jo, tani... Epidemin, u përfundu epidemia e morbilit e frutit. E frutit, po. Filoi epidemia e hepatitit. Epidemia e frutit ishte epidemia madhe, të cilat përfundoj me gati 2000 të smurë, për fatë të keqë patëm edhe rastje dhekje të fëmive, që nuk është e tolerushme në këto kushtet të soshme kur kemi të vetmin mjetë preventiv vaksinimin dhe prindrit i dënojnë fëmite të tyre, nuk i vaksinojnë për shkak të disa tekeve të tyre se është me autizm, shkak të në autizm, jo ku e diun, kurse studimet e fundit që është si problem global puna e imunizimit për frutin, për shkak se nuk e di pse një antikampanjë ka që madhe bëhet kundër kësaj vaksine, nuk di se ku e kam bazën. Kurse të dhënat shkencore të cilat u bën në kohën e fundit në Danimarkë, ata shumë thjesht edhe qartë thanë se nuk ka lidhje autizmi me vaksinimin. Vaksinoni fëmijët, mos i lini pa vaksinu, pse, jo vetëm se smundjet, por ka edhe ligji ndjekë mandi, nuk mund t'i regjistrojnë në qerdhe, nuk mund t'i regjistrojnë në shkolla, dhe ne tani po balafaqohemi me të njëjtin problem për ditë, me qenë se tani ma nuk kemi epidemi fruthi. Për ditë na thirrin në telefon dhe na pyesin ç'të bëjmë me fëmijët, t'i pranojmë në qerdhe, na pyesin ato qerdheve. Nuk mundet, ajo ligji është ligj për të gjithë, dhe nuk mund të, fëmijët e pa vaksinu, nuk mund të pranojnë qoftë në qerdhe, qoftë në shkolla, për shkak se do të jetë në kolektiv, në qoftë se nuk rrisim imunitetin kolektiv, ne nuk kemi bërë kur gjë. Kështu që duhet pa tjetër apel të gjithve fëmijët të vaksinohen kundër fruthit dhe të respektojnë kalendarin e vaksinave të rregullt që është. Të mos hezitojnë, vakcinat janë shumë të kontroluara dhe kalojnë në për 100 filtra derisa të vinë që të aplikohen të smurit. Nuk është edhe aqë punë e letë, ne dim derisa vinë t'i marim, t'i pranojmë ne, se sa respektojnë të gjitha zinxhiri ftohtë i vaksinimit, nuk e di pse gjithë ky hezitim për vaksinim kundër frutit. Doktoresh, patëm epidemin e frutit, tash hepatitin, edhe i bashkangjitet gripi. Cilin do e keni prioritet? Po, prioritet tani për tani kemi hepatitin A, me qënëse hepatiti A tash është më aktuale dhe me qënëse shkollat nese du të filojnë, ne presim të në rritet numri, kurse për gripin e kemi për çdo vitë. Disi jemi mësuar, apo i bia shtuar, po si që ndronë? Nuk e kemi edhe shumë aktif, dhe me tha nuk kemi mutacion të virusit, kështu që ne nuk presim edhe për organizmin këtë virus. Nuk kemi shumë, nuk besi se do jetë problem këtë vit gripi në Republikën e Maqedonisë. Edhe tani, doktoresh, sa ajrin dotër po ndikon, kemi të bëjmë e këtë qështi apo jo, nga nga tjetër nuk kemi bo rende, edhe pse ja, po thuj se mesi i... Dimrit jemi? Sigurisht edhe ajrin do të ndikon, përshka se të smurit kronik koha me lakshti dhe koha me gjithë këto grimcat, me gjithë këtë ndotje pa tjetër që ndikon dhe ato manifestojnë me njërë shenjat e para klinike me
obstrukcionet e mushkrive dhe me gjitha forma tjera të cilat qoftë ato me astëm, qoftë ndikon edhe ndotja e ajrit. Po aty ne jemi, ne nuk kemi, të kishte bërë do të ishte shumë mirë, po se? Po do ta ulte pak ndotje. Lego, doktoresh, po ju pyesë ndoshta ne nuk e dim gjithë, për shembull, rëndësinë e borës dhe si ndikon bora në do ta ulte sigurisht pak ndjeshmërinë e virusit, për shkak se ndotja do të jetë më e vogël dhe do të pastrohesh te ajri. Edhe virusi nuk ka shumë kushte atyre për të zhvilluar sa duhet. Krejt për fund, doktoresh, çfarë është ajo që do e kishit dar qofë si mesaj, qofë si ndo një këshi dhe juaje, që me ndoni se duhet të din gjitha ta që e ndjekin provitën, qofë të shikues, qytetarë të rëndovë, qofë edhe kolegë të juaj. Unë ju përgëzoj së pari për emisionin, për shkak se ju bëni një punë shumë të madhe, që të informohet, për shembul, të informohet populata, ju jeni për shdo javë në kontakt me mjekët, dhe është mirë që të keni musafirët të gjitha drejtimeve si që dhe e keni ju, është një emision mjafti që luar. Apeli im për qytetarët do tjetë që ato në sezonën e gripit të mos dalin shumë të shetit të shtin, duhet janë të vaksinu ato që janë, dhe vitin e ashëm, ato të cilët nuk janë vaksinu, të vaksinohen. Kushte, ato të cilët janë me të smurit me hepatit A, duhet të respektojnë pra higjienën personale, të respektojnë higjienën kolektive ku ato janë, në qëse janë për shkolla, dhe në qëse ato kanë interesim, munden edhe të vaksinohen, se i vetëmi mjetë preventiv kundër hepatitit A është vaksinimi dhe të bëjnë kujdes për ku do të hedhin beturinat, për shembull, ku ato higjiena personale tjetë në nivel dhe infrastruktura ku ato jetojnë. Tash nuk di se sa është, nuk mund t'i kemë ato të dhëna, të jetë në regullë dhe uj i pishëm të jetë uj i pastër, jo të jetë uj i kontaminu. Doktoresh, ishte kënaqësi që kemi në studio, shpresoj se kur do kemi nevojë ju dhe kolegët e juaj do vinë në provita për të na dhënë detajet ose risit nga fusha e epidemiologjisë. Faleminderit të gjithë. Faleminderit të juve për ftesën, ju uroj shëndet e sukses. Gjithashtu. Falendrime shkojnë edhe në adres të ju e në shikues të ndëruar, por linja telefonike i keni në ekran, unë nuk di tani valë, nuk ju interesojnë temat të cilat po i prezentojmë, apo thënë mësak, do shtamet vërtet kemi probleme teknike për të inkuadruar në studio, por kjo ngele të shofim të hënën e ashme, deri atëherë, mirëbeqi dhe ju falendirit që ndëruat me provitën e sotë.